Kjo javë ka qenë mbushur me informacion mbi konfliktin Ukrainë-Rusin, ndërkohë në Shqipëri këtë fundjavë kemi zgjedhje të pjesshme vendore për 6 bashki të vendit. Dhe pikërisht për këtë do të flasim në një lidhje Skype me analistin Eduard Zaloshnja. Zoti Zaloshnja, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Atëherë, ju keni realizuar një sondazh lidhur me rezultatin e zgjedhjeve të datës 6 mars. Cili ka qenë rezultati i këti sondajji? Ku është zhvilluar? Janë kërë tre sondajin, praktikisht, një në Durrës, një në Shkodër dhe një në Tibër. Si janë përzjedhur të anketuarit? Në krejt rastësishme janë dërguar gjithsej 3500 SMS në të treja bashkit, në mënyrë proporcionalit si pas popullsisë, dhe thjesht njerëz krejt parasishëm të cilët janë përgjigjur kryesorit që është dërguar me SMS. Pra nëpërmjet mesazheve të telefonit, afërsisht rreth sa persona kanë qenë të anketuar? Pra nga 3500 që dërgova SMS, janë përgjigjur 2660, janë në mënyrë proporcionale si pas kuptohet, në Durrës më shumë, 1960 në Shkodër, 780 nga Tibra. Dhe nga këta 2600 të anketuar, si ka dalë rezultati këtyre sondazheve? Në Shkodër kryeson kandidati i Shtëpisë së Lirisë, por diferenca nuk është përtej marxhit gabimit statistikor. Çdo sondazh ka një marxh gabimit statistikor, pra nuk mund quhet gare mbyllur në Shkodër, por ne përsi është kandidati i Shtëpisë Lirisë. Në Tibër kemi një barazim statistikor në vënd parë, midis vëndit parë të dytë, kandidati i Shtëpisë Lirisë dhe kandidati socialistë. Ndërsa në Durrës, kandidati socialistë ka e përsi të dukshme ndaj dy kandidatë të tjerë. Si shikoni këto zgjedhje përsa i përket të Shtëpisë Lirisë dhe Partisë Demokratike? A do të ndikoj Shtëpia e Lirisë në rezultatin final të Partisë Demokratike? Në Shkodër, si që thash, shantë gjasat janë më të mëdha që është kandidati i Shtëpisë Lirisë të bëhet kryetari i bashkisë. Në Tibër, nëse s'do të ndarë Partia Demokratike në dy pjesë, normalisht do të afektonte kandidati i opozitës. Por me qënë se opozita është ndarë në dy pjesë, kjo mund të favorizoj kandidatën socialistë. Si të qofë, më e dukshme është në Durrës ndarja, sepse aty ndarja është elektoratit opozitarë shumë e ndjeshme, shumë e thellë, dhe dy kandidatët e opozitës, po thyrë se marrin votat barabarta, është në qikje përsi kandidatë i shqiptarisë, por kjo ndarje e madhe e votës në Durrës ja bën fare të lehtë fitoren kandidatës socialiste. Si e shikoni, më tepër një luftë, mund të themi në mënyrë figurative, mes Shtëpisë së Lirisë dhe Partisë Demokratike, mes opozitës, pra me njëri tjetrin, apo mes opozitës dhe mazhorancës? Në Tibër, si që përmenda, gara shumë e fort me disë kandidatët socialiste dhe kandidatët Shtëpisë së Lirisë, dhe kuptohet që kandidatët socialiste ka shansë fitoj, sepse një pjesë e votave opozitare do shkojnë të kandidatë i Partisë Demokratike. Dhe aty me të vërtet, gara e Tibrës do jetë shumë nxehtë për midis kandidatë socialistë dhe Shtëpisë së Lirisë. Po edhe në Shkodër nuk mund quhet e mbyllur gara për vendin e parë, por e përsinë ka të dukshme kandidatë i Shtëpisë së Lirisë. Si mendoni nëse nuk do të kishtë ndodhur kjo përçarje Partisë Demokratike, a mendoni se do të kishim surpriza në këtë rezultat? Në qovë se opozita do ishte e bashkuar, si që para një viti, në Shkodër dhe në Tibër do da kishe farë të letë fitonë, sëpse ka pas e përsi dhe vjetë, kjale përsi të ndjeshë. Në Durrës, gara do ishe shumë me barabartë, por ndoshta kishe shansë disi më shumë opozita, në qofë se do kishe që me bashkuar, gjithmonë.
Në vorë gjithashtu kishe shans opozita në qofë se të kushishën e bashkuar. Në lushën edhe në rogozhim, edhe si kur bashkë të ishën se dëse se të kushishën e shans. Por në këto karë bashki që përmonda, pa dushim ndarja opozitës ja ka ullu shansët përfitore. Zoti Zaloshnja, edhe një pyetje të fundit, a do të kenë ndikim këto zgjedhje të pjesëshme vendore në zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Do kenë ndikim në zgjedhjet lokale që janë mbas një viti, se zgjedhjet parlamentare janë mbas 3 vjetë, se dhe atë shumë gjëra mund të ndryshojnë. Po, mbas një viti do ketë pa diskutim ndikim, sepse mos harrojmë që përveç Bashkisë Shkodrës, që është e veçantë, se ka qenë gjithmonë bastioni i dalluar i opozitës, kryesisht të Partisë Demokratike, po dhe LSI-s, këto 5 bashkitë të tjera përbën një kampion shumë të madh, dhe 5 bashkitë të tjera po të shofin qoftë demografinë e tyre, qoftë geografinë, shpëndarë rural urban, qoftë edhe votët politike, janë një pasqyrë e gjithë elektoratit shqiptar, kështu që rezultatet që do të dalin në këto 5 bashki përveç Shkodrës, pas Shkodrës hapet vetë, kjo të shërbejë si një, si themi një sondazh real me se janë 275.000 njerëz që panojnë në këto 5 bashki dhe ajo do shërbejë si një test për parë që sa përkrajnë Pashën, sa përkrajnë Berishën, sa vazhdojnë përkrajnë socialistët, edhe vitin tjetër si të pala që do dalë më mirë brënda opozitës, kuptohet do ketë një avantaj. Po edhe përse që sa rrim që të ruaj votet e saj që ka pasur vjetë në këto bashki, edhe i duhet një test që elektoratës socialistë vazhdojnë të përkraj partijë socialistë. Në që se partija socialistë pëson në një kolë për forë, bje pra pëson firët madhe të votet në kasi në vjetë, kështë do ishë një sinjali mirë për Partinë Socialiste. Në që se Basha nuk arrinë do të dalë në asë një bashki në vënd të dytë, edhe kështë do jetë një sinjal për fort që Basha do të aketë vështirë tjetë lejtari kërësori opozitë. Që kanë vlerë, nga kjo pikpamje kanë një vlerë shumë madhe për të mësuar se si mund tjetë e curia politike në vitën vazhdimë. Do të shohim dhe në vijim si do të shkojë rrjedhja e këtyre zgjedhjeve. Zoti Zaloshnja, faleminderit që ishit sot me ne. Ishte kënaqësi.